përshëndetje miqë. Sot do t'ju flas për shokun tim më të mirë. Nuk kërkon, nuk kritikon dhe nuk ankohet kur. Dhe pse gjithmonë më mban si për vetes. Kjo është karroca ime. Ky shoku im për mua është shumë i veçantë. E dini pse? Sepse ky më bën shumë të lumtur, duke më dhuruar pamje të bukura në çdo vend. Unë e adhuroj detin dhe notin. Me qira fjala, më pëlqen shumë me cjet buz detit. Për rëra e nëzet, më bezdis shumë, sidomos kur ka gura leca, ose e shpis. Këtë nuk e vuaj unë, për goma the mija. Një dit po shikoj ati dhe shim me kokë në det. Dhe unë i them kushëriri tim, Miguelit, më hidh me gjithë karocë në det të zhytem dhe unë. Qën nga jo ditë, edhe karocës time, edhe mua, në ndryshoj jeta. Unë po shkrythe më shumë, kursa jo po ndryshket shumë. Jeni kureshtar se sa e ari shpetësin maksimale me karocë? Po ja u tregoj direkt pas këti kurioziteti. E dini që gjoba e parë në botë është në 1914, kur një automobil i sa po shpikur pejste me shpetësi të çmendur, 19 km në orë. Special e juar ishte 10 km në orë në rrugë të drejtë dhe 5 km në orë në kthesë. Këtë shofer të çmendur e kapi një polic me biçikletë. Tani unë do kisha marrë gjobë e sigurt, por vetëm nëse më ndjek me motor. Besoj e morët vesh sa e kam shpejtësin. Nuk po e them, por atyre që ndiqen gjatë policisë nga karatina, ja kaloj me një herë. Kur shokët e mi mërziten, unë përpiqem të ndihmoj. Nuk hile në baltë, sepse di çfarë është mërzia. I bëj gjiro me karocë, hipim tre veta, një majtas, një djathtas dhe një mbrapa. Dhe shpejtësis këtërë, përtasim, hajda të buzi plajit një milek bileta, hajda të buzi plajit një milek bileta. Sa që një ditë, Gersi frenoj karocën dhe tha, leo, pëse nuk e bëjmë 5.000 lek gjiron? Miguel ishtoj 10.000 lek more, bledhim lek dhe ndihmon ata të tërmetit. Ne u pamë së ndërsy, dërsa i vazhdoj, dhe more të ndihmon njërzit në nevoj. U shkrim së qeshuri, se do me thënë, me karocën time, do ndihmon njërzit në nevoj. Ne isem. Kështu karoca mbushej me 4 veta sipër. Një ndit, ndodhi ajo që nuk e prismim. U the bashkëshirotave, por në ndihmoj vllai Gersit. E bëri për 100.000 lek. Do me thënë i humbëm lekët që po mblidhmi me mend, se në xhepa ha, nuk ka. Kështu karoca regulojët shumë shpejt dhe zhgati që ne të lundrojmë të dy. Kënaqem kur kërcejmë dancë me shkollën. Ka kuptuar që qëllimi dancit e shpirti lartë. Nuk ka rëndësi sa ajër kapë. Unë brënda kërcej shumë lartë. Çuditë me mishtë, të gjithë më sillin dhurata, por më shumë më sillin këpucë dhe aklete. E kuptoj që duam të më ngrejnë sa më shpejt në këmbë. Por unë e kam një përparësi. Unë gjithmonë këpucët i kam fringo. Janë numër 36, kam në shtëpi 160 palë. A në ka ndo njeri që do të blej? Jam shumë i lumtur që edhe ne personat me aftësi të kufizuara, kemi mundësi që të buzëqeshim dhe të ndjehemi si njerëzit e tjerë. Prandaj, nuk është turp të mos ecësh, turp është ecësh dhe mos arrish asgjë. Se fundi e keni dëgjuar, a të këngën me bananes, mos e hidhe, mos e shkel, sepse rëshkert. Dakord, unë edhe hedhë, edhe shkel, por nuk rëshkas. Puna është, a ka ndo një vajzë këtu për rreth të ma shpjegoj refrenin? Por kujdes, por kujdes, nga bananja. Mos e hidhe, mos e shkel, sepse rëshkert. Një zëf